Këtu jemi në Uka Farm, në Laknas, në rrethin e Tiranës. Unë jam Rexhep Uka, pronari i kësaj ferme. Prej 25 vjetësh këtu kemi filluar një aktivitet familjar. Kjo ferm ka pothuajse madhësinë e fermës shqiptare. Që para 25 vjetësh kur ka filluar ky aktivitet, filozofia e fermës ka qenë të mbështetemi fuqimisht në resurset e natyrës. Unë jam diplomuar për agronom i mbretës bimbe dhe specialitet të ngushtë kam entomologjin, entomologji bujësore, të lëndë të cilën e kam lënë për rreth 42 vjet në Fakultetin e Agronomisë. Entomologjia më ka bërë që të njoh thellë ekosistemin dhe të bazohem fort në atë çka thash më parë, se forcat e natyrës, operatorët e natyrës, aktorët e natyrës janë shumë më të fuqishëm se sa metodat konvencionale. Ajo që kam konstatuar gjatë tyre vitve, është që ndryshimet globale të klimës janë bërë shumë të ndjeshme. Kjo na ka imponuar që të zgjidhim alternativa. Dy janë aspektet më kryesore që konstatoj gjatë gjithë përvojës time agronomike dhe këtu në fermë. Që rujtja e lëndës organike nga djegja, ekspozimi i lëndës organike, duke punuar tokën me metodat konvencionale, është një faktor shumë negativ, jo vetëm për fermën, por edhe për ngrohjen globale. Sado që kjo fermë është e vogël, ka ndikimin e vetë, ka impaktin e vetë, prandaj ne insistojmë më të madhe që të ruajmë sa tjetë e mundur fiksimin, ngulitjen e gazit karbonik, e karbonit në tokë, mos shlirohet në atmosferë. Ky është një nga problemet më kryesore. Dhe për këtë ka shumë alternativa dhe ne mbështetemi fuqishëm tek praktikat e mira bujësore. E dyta është biodiversiteti. Biodiversiteti është me të vërtetë shumë i kërcënuar këto dekadat e fundit dhe në këtë pikë ne si fermë bëjmë maksimumin. Siç do shikoni domethënë nga pamjet e fermës, mund të jetë një nga fermat më të larmishme, të shumëllojshme me një biodiversitet jashtëzakonisht të lartë. Sa më i lartë është biodiversiteti, do më thënë nga pikpamja botanike, aq më i lartë është edhe nga pikpamja zoologjike dhe aq më i lartë është edhe stabiliteti, që jep një garanci të madhe stabiliteti ekologjik i sistemit. Prandaj, në këtë drejtim, ne bëjmë maksimumin në radh parë tek punimi i tokës. Ne kemi kaluar pothuajse në punimin minimum. Me punimin zero dhe në punimin minimum. Siç e shikoni, kjo tokë pothuajse nuk është punuar asnjëherë dhe pemët, mollët nuk janë trajtuar përveçse me trajtime me preparate që lejohen në bujqësinë bio. Ndërsa lënda organike e akumuluar prej 20 vjetëve edhe më shumë ka bërë që të rritet humusi një shkallë më tepër, që është një gjë e jashtëzakonshme. Pra, ne nuk djegim lëndë organike, mbrojmë lëndë organike, pengojmë çlirimin e gazit karbonik dhe daljen e karbonit në natyrë. Kjo është duke eliminuar punimet, duke ruajtur gjithmonë një mbulesë bimore, që është një nga faktorët kryesorë që krijon lëndë organike dhe pengon çlirimin e gazit karbonik. Kemi vënë re që gjatë tyre viteve, edhe koncepti bari keq gradualisht duhet të largohet, të zhduket. Si vjet është viti më signifikativ, me qenë se kemi aplikuar vendosur dhe bletët për herë të parë, cila nuk në lejon njërë absolute që të përdorim asë një preparat sintetik. Preparatet që përdorim i prodhojmë të gjitha në fermë dhe janë të bazuar në insekticide bimore, botanike. Kjo është domethënë një nga hapat dhe karakteristikat kryesore të fermës tonë. Por që t'i rikthehemi përsëri humusit, gazit karbonik, që është një nga problemet më thelbësore, mendoj se kemi strategjinë më të fortë. Dhe po përgatitemi gradualisht që të përdorim fjalët e fundit, teknikat e fundit të bioteknologjisë, duke përdorur në të ardhmen, besoj se shpejti, edhe preparate ndryshme të bazuar në mikorriza që e ngulisin karbonin në tok. Praktikat e tjera këtu janë edhe për zeofaunën, më tutje kemi edhe një
një masiv të madh të të gjithë materialeve bimore të grumulluara prej vitesh që përbëjnë strehën kryesore për organizmat e dobishëm që janë predator, parazit të ndryshëm që ruajnë këtë ekuilibër dhe sigurojnë jo vetëm mbrojtjen e mjedisit, por edhe cilësinë e produkteve. Ne kemi bindje të fortë me fakte dhe argumente që gjatë gjithë këtyre viteve kemi jo thjesht prodhim bio, por një prodhim gati natural. Ndërhyrjet janë minimale, sigurisht kjo ka një çmim që prodhimet nuk janë rendimentet nuk janë të larta, por ama cilësia e tyre është nga më të larta që mund të ekzistojnë pa asnjë lloj mbetje pesticide sepse nuk përdorim prej tyre. Jemi në një segment ku natyra vepron lirshëm. Kudo që të ngacmosh në çdo metër katrorë të fermës, ne do kemi një situatë tillë. Cilët janë ky quhet mulqërim, mulch dhe është streha kryesore dhe është shtresa kryesore për strehën e insekteve, të cilët janë guzhinjerët përpunuesit, është gjeja gjallë pjesa më aktive e tokës që përpunojnë tokën dhe lëndën organike për pemët. Si shifet, këtu ka një simbioz të plot, kjo konsiderohet edhe quhet edhe bujësia nën hije, ku mollët janë të lira, të gjithë lëndët, gjitha gjethet akumulohen vazhdimisht dhe kryojnë humus, tu kultivohet kungulli, shikojmë edhe mollë të rëna, ne pothuajse nuk vjelim mollë asnjëherë. Çdo ditë në mëngjes i mbjelim dhe i mbledhim dhe i përdorim për qëllime të ndryshme. Ky është vetëm një segment i vogël, po në gjithë fermën kjo është situata. Këtu vetëm në 20 cm katrore mund të gjejmë me dhjetra specie që secila ka kryer një funksion, ka një rëndësi dhe janë insekte treguesi kryesor disa specie të veçanta, siç janë karabidët për shembull, që tregojnë fertilitetin dhe virginitetin e tokës. Në një nga kushtet kryesore për të vërtetuar nëse ferma bazohet fort në principet e prodhimit integruar, janë se sa insekte gjinden dobishëm për metër katrore. Ky është testi biologjik më i fortë, më bindës. Nuk janë opinionet teorike. Për çdo metër katrore duhet të ketë 2-3 për shembull specie të karabideve, që është një familje që tregon që toka është e virgjë. Kjo është pjesa më interesante. Dhe këtu vetëm në 20-30 cm unë në çast pash mbi 5-6 specie. Domethënë tregon që toka është e kultivuar tamam me parime të forta ekologjike të mbështetur në operatorët dhe aktorët e mjedisit. Aktiviteti zoologjik këtu është i jashtëzakonshëm. Vetëm në këtë kaq sipërfaqe mund numërojmë 5-6 që duken me sy të lirë. Pra këtu do të thotë se ka kushte vërteta natyrale për të ruajtur zinxhirin ushqimor. Kjo është pjesa më e rëndësishme. Si shikoni, këtu është rruga kryesore e fermës, është në mes të fermës. Dhe anash, ku kalojnë dhe makina, anash është komplet flora natyrale. Flora natyrale është streha kryesore e insekteve në fazën e rritur të tyre, të cilat ushqehen me polen, me nektar të ndryshëm dhe përbëjnë, pasurojnë dhe ruajnë diversitetin e lartë dhe stabilitetin ekologjik. Ajo nuk do si bime vetme, interes është bordurat. Bordurat, do me thënë, këtu mua kësë më bënë asë një dëmë. Ashtu, këtu kemi një situatë tjetër. Janë dy reshta domatesh, domate të vogla, po moderini. Dhe normalisht, të vjelësh një domate në këtë situatë, pa ndërhyrë, pa punuar tokën, vetëm që mos të ekspozojmë dhe djegjën lëndë organike, e kemi lënë në naturalitetin e vetë. Kjo masë e madhe bimore është një mbules e shkëlqyrë për të mbrojtur tokën dhe për të gjalluar jetën deri në thellësi, nga sipërfaqja me mbetjet organike dhe në thellësi me sistemin rrënjor, i cili është krejt i ndryshëm sipas llojeve të bimëve të ndryshme. Pra, sipas nesh,
ne kemi bindje për vojë 25 vjeçare që koncepti bari keq me të vërtet është I gabuar. Ktu jemi në një segment tjetër të fermës. Mjaft interesante. Kjo është pjesa e ullishtes, sepse prodhojmë edhe vajin për fermën tonë, për restorantin. Një nga principet kryesore të fermës është konservimi dhe riciklimi. Asnjë lëndë organike nuk largohet nga ferma. Çdo produkt I saj konservohet, përpunohet derisa të bëhet e asimilueshme dhe e dobishme për fermën. Ktu nxirren vetëm materiale sintetike që mund të përdoren, plastik për ndërtim me radhë. Siç e shikoni, këtu janë të grumulluara të gjitha çdo vit dhe deri në pranverë kjo pothuajse zbërthehet e tëra. Dhe ajo që mbetet përsëri kompostohet. Kemi atë që ka duhet ta ketë çdo ferm bio, çdo ferm natyrale. Asnjëherë, domethënë, bota bimore, bota shtazore nuk është e shkputur. Ky është po e quaj hoteli më ekselent, më I shkëlqyer për të ruajtur zoofaunën dobishme. Çdo vit pasi bëjmë krasitjet e fillojmë me krasitjet e pemëve të smura, I eliminojmë dhe gjithë pjesa tjetër sistemohet, ruhet, konservohet këtu dhe kjo është streha për një sër, një lëshmëri pa fund, duke filluar që nga gjerprit sanitar të cilët janë faktori kryesor për të mbajtur të ullët nivelin e mive, shumë karabide dhe kafsh të tjera dhe kjo ka një jetë rreth 25 vjeçare. Po të shikojmë me vëmendje, këtu mund gjesh një koleksion do më thënë insektesh dhe organizmash të tjerë që mund përfaqësojnë gjithë zonën e Shqipërisë mesme. Kjo është një pasuri e vërtet e fermës. Ja. Kjo pjesë këtu ka moshën 25 vjeçare. Në do të bësh gërmime, studime zoologjike, nuk ka vend më të përshtatshëm se sa ky. Kjo është praktika e rëndomt në bujqësinë konvencionale. Punime pa fund të tokës, ekspozime të lëndës organike në diell, djegje lëndës organike, humbje e vlerave, shkatërrimi totalisht I botës së gjallë, ashtu, I zoofaunës, humbje kontributit tyre dhe produkti pastaj është shumë negativ, ato që tashmë njihen gjithë opinionin botëror. Prandaj ne kemi hequr dorë nga punimet e shpeshta dhe në atë pjesë ku mund ta aplikojmë bëhet vetëm në periudha shumë të zgjedhura kur nuk ka diell të fortë e më radh. Ktu është një segment I përvojës, I traditës, I praktikës, I rutinës që përdorin të gjithë fermerët, domethënë në bujqësinë konvencionale. Përveç tjerës është një punë shumë e rëndë. Këtu normalisht nuk ka mbetur asnjë gjurmë dhe asnjë streh, është prishur vendjetjesa e të gjithë organizmave shtazor që shërbejnë për përmirësimin e strukturës tokës. Këtu kemi të bëjmë me një tjetër situatë. Kjo është vresht, edhe ndonë se dihet që vreshti tradicionalisht gjithmonë është punuar, ne aplikojmë punimin zero dhe Për këtë qëllim përdorim metoda biologjike për luftimin e barave të këqija. Kjo është I bimë konfret, e cila me masën e saj vegetative krijon hijezim dhe dekompozon dhe nuk le të zhvillohen barat e tjera të këqija. Njëkohësisht e shoqëruar dhe me mulqërim me barin e kositur në zona të ndryshme të fermës, atëherë këtu kemi eliminuar totalisht punimin. Po mund të jetë nga vreshtet e rrallë që prej 20 vjetësh vilet pa u punuar. Këtu kemi rastin e përdorimit të konfret që është edhe një simbol I permakulturës. Masa saj vegetative, gjithë vjetore, një bim shumë rezistente, shërben domethënë për të krijuar masë. Ne e quajmë masë organike, ne e quajmë lopa jonë e gjelbër. Dhe kjo, në qoftë se gjithë këtë pjesë, në qoftë se nuk do ishte kjo bim, ne do kishim një kosto të jashtëzakonshme për të punuar tokën. Ndërkohë, shikoni se çfarë masë organike krijon ashtu dhe çfarë jetë zhvillohet. Ja, ky për shembull është një karabit. Ashtu, është tregusi më signifikativ që ky nuk duron asnjë lloj preparati do mjedis të virgjër. Ky është
Ky është një nga tregusit kryesor që këtu me të vërtet nuk janë përdorur asnjëherë preparate kimike, sintetike. Ja. Ky është një ndër ata. Është një pirë. Në fermën tonë zhvillohet një aktivitet I vazhdueshëm dhe I thellë kërkimor. Kryesisht në inventarizimin e specieve të insekteve dhe të organizmave gjalla të zoofaunës. Këto studime kanë të bëjnë me mbledhjen me një sistem të plot monitorimi për insektet, të cilët ruhen, konservohen dhe preparohen për të krijuar një muze, cilët japin të dhëna komplet për situatën, domethënë e aktivitetit entomofaunistik të zonës. Është një tregus në vite prej gati 40 vjetës se çfarë pasojat kanë patur ndryshimet e ngrohjes globale.